Jugu i Turqisë është tuajse i shkatruar i tërë, ndërtesa të reja e të vjetra tuajse jashtë çdo standardi sigurie për tërmetet, u shembën e u shkrumbuan duke u shkaktuar një numër prej 41.000 të vrarësh, duke shkaktuar tragjedinë më të madhe të Turqisë në epokën moderne. Më shumë se 105.000 njerëz u plagosën dhe më shumë se 13.000 ende po trajtohen në spital. Pasi të përfundojnë të gjitha operacionet e kërkimit për të nxjerrë çdo kënd që është në rënoja, do të nisë sfida e madhe e rindërtimit të qyteteve të tëra që kërkon shifra të frikshme parash. Megjithatë, presidenti Erdogan është shprehur se të gjithë pronarët e ligshëm do të futen në shtëpi të reja. Presidenti turk është zotuar se do të vazhdojnë operacionet e kërkimit, teksa pas disa muajsh do të nisë ndërtimi i banesave të shembura nga tërmeti katastrofik i disa ditëve më parë, që ka shkaktuar një tragjedi të madhe në Turqinë e Jugut dhe në Sirinë e Veriut. Ne do ta vazhdojmë punën tonë derisa të largojmë qytetarin e fundit që ka mbetur në ndërtesat e shembura. Më pas do të rindërtojmë të gjitha shtëpitë dhe vendet e punës të shkatruara apo të pabanueshme nga tërmeti dhe do t'ua dorëzojmë pronarëve të ligshëm, tha presidenti turk.